Kuvendi i Komunës së Ferizajt është mbledhur sot në mbledhjen e rregullt të fundmuajit ku diskutuan pika të rëndësishme dhe me interes për publikun. Një vëmendje nga ana e këshilltarëve komunale mori diskutimin mbi raportin e auditorit të brendshëm i cili ka sjellë këto ditë një raport mbi të gjeturat e pasqyrave financiare për vitin 2018. Këshilltarët komunal nga radhët e Lidhjes Demokratike të Kosovës kritikuan keq klasifikimin e paraqitur në disa raste, duke kërkuar që rekomandimet të merren më seriozisht. Ndërkaq këshilltarët e lëvizjes Vetëvendosje dhe këshilltari i pavarur Nehat Mustafa u larguan nga mbledhja kur po diskutohej kjo pikë, pasi thanë se nuk mund të marrin përgjigje me që kryetari i Komunës së Ferizajt Agim Aliu nuk ishte prezent në këtë mbledhje. Shumë herë kemi ngrit çështjen dhe kemi thonë që kjo qeverisje është keq menaxhu, nuk është menaxhu mirë me parën e qytetorit. Këtë që kemi thonë na si opozit me dhjetra me qindra herë, kësaj here e ka thonë institucioni më i lartë i kontrollit ekonomik dhe financiar i Republikës Kosovës, zyra kombëtare e auditimit. Opinioni i auditorit të përgjithshëm për pasqyrat financiare vjetore për Komunën e Ferizajt nuk është as pak i mirë, është ndër raportet më të këqija që kemi pas ndonjëherë prej sikur jam antar i këtij kuvendi, dhe opinioni i tij është opinion i kualifikuar me theksim të çështjes. Konkluzionet e përgjithshme mbi qeverisjen e komunës sonë nga auditori i përgjithshëm, unë do t'i lexoj. Thotë kështu. Konkluzioni i përgjithshëm mbi qeverisjen. Ekziston një numër i dobësive të qeverisjes brenda Komunës së Ferizajt, veçanërisht në lidhje me llogaridhënien, menaxhimin e rrezikut dhe cilësinë e raportimit menaxherial. Nuk ka raporte cilësore të përgatitura nga prokurimi në lidhje me realizimin e kontratave të nënshkruara dhe krahasimin e tyre me planifikim të prokurimit, si dhe mungojnë raportet për menaxhimentin nga zyrja ligjore për detyrimet kontingjente. Menaxhimi financiar dhe kontrolli ka dëshmuar procese jo të mirë të rishikimit dhe sigurinë në zbatimin e legjislacionit dhe proceseve të tjera të kontrollit. Po mendoj që është sot shumë e arsyeshme që thjesht kjo pikë mos me u diskutu. Kjo pikë me u diskutu kur këtu vjen kryetari i komunës, i cili është personi përgjegjës, e keni aty edhe në ligjin për veçëverisje lokale e shkruan, që kryetari i komunës e ka edhe përgjegjësi me e monitoru çështën financiare dhe raportimin financiar që bëhet nëpër drejtorinë komunale. Prandaj po them shumë më e ndershme na më shty këtë pikë rendi ditës, kur vjen kryetari me drejtorë të tjerë, edhe i nxjerr me pikë sikletit madh që janë këta 3-4 që janë këtu, edhe ne e dimë cila është adresa ku mund ta kërkojmë drejt për së drejti përgjegjësinë. Personalisht nuk do të marr më pjesë në këtë debat, jo pse s'kam shoh. Për të thënë se jo që s'ka faqe që s'kisha me thonë, por nuk ka pothuaj paragraf i këtij raporti të auditimit që nuk i ka me thonë diçka të re. Dhe prapë e përsëres, mos e merrni mos krahasimit të keqen. Mos e merrni, në të mirën se është shumë më mirë. Të flasim për këtë raport të auditimit, edhe krahasimet me të kaluarën më të keqe nuk besoj që i bëjnë mirë as ekzekutivit as kuvendit. Kështu që edhe ne nuk jemi të interesuar që të vazhdojmë debatin pa qenë këtu përgjegjësi kryesor i menaxhimit të parave publike, që në këtë rast është kryetari i komunës, dhe ne nuk dëshirojmë që të jemi pjesë e një debati shtrirë, pa qenë përgjegjësi kryesor këtu që të dëgjoj vërejtjet tona që i kemi rreth këtij raporti që janë të vërtetuara dhe pastaj presim përgjigjen nga personi përgjegjës. Kështu që edhe ne do të rrim sallë. Faleminderit. Ndërkaq udhëheqësi i grupit parlamentar nga radhët e PDK-s Arjani Meri tha se ky raport në përgjithësi flet për një gjendje të trashëguar dhe për shlyerje të borxheve të mbetura, prandaj rekomandimet e dhëna nuk duhet lejuar që të përsëriten. Këtë raport gjithë e kemi, tash po filloj qysh fillim faqen 8, po fillon kështu. Gati të njëjtat ngjarje mirë, po qysh në vitin 2018, po citoj, komuna ka paguar, regjistruar dhe prezantuar keq klasifikim të shpenzimeve në shumën prej 449.551 euro. Pagesa këto të bazuara në vendime gjyqësore dhe pasojë mos planifikimi të duhur të buxhetit. Tash po ju pyes, i kujt janë, domthonë prodhimi i kujt janë vendimet gjyqësore?
Konstatimi tjetër, thotë mos planifikim i duar i buxhetit. Për cilin buxhet po flitet? Po flitet për buxhetin e vitit 2018, cilin nuk e kena aprovu na që jemi sot, po e keni aprovu jo në vitin 2017. Më poshtë jepën detale, do të për këto që i ke përmend Imrimar, që këto pagesa thotë kanë shkuar për paga jubilore të mësimdhënësve që kanë dolur në penzion. Atyre do thotë i kanë taku me lesh, nuk ja keni dhënë, i keni detyruar njerëz që kanë kontribu 40 vite në arsem mi marr me gjysht hollat që ju kanë taku. Pastaj subvencionet. Ja keni ndodhur thollat për ndihmë apo për kroje dhe s'ja keni dhënë. Pagesa për punë të kryera, normal që ata që i kanë kryer punë i kërkojnë ato thollat e tyre edhe me gjysh nëse ka nevojë. Nëse ju nuk i kishilon këto obligime, kjo vërejtje nuk kishe ekzistuar. Në 33 raste të auditimit, auditori nuk ka mundur të gjejë dëshmi për 12 raste pune dhe shërbime të kryera gjatë mandatit tuaj. Nëse i kishilon dëshmit, nuk kishe ekzistuar kjo vërejtje. Në faqen 19, shfrytëzimi i pronës komunale me kontratë të skaduar apo me kontrata që nuk janë në përputhje me ligjin. Shiqet çka thuhet në raportin e auditimit dhe të institucionit më të lartë kontrolli financiar. Në njërin rast, kontrata edhe pse kishte skaduar me të parin 5/2016, komuna kishte vazhduar të faturante në bazë të kësaj kontrate. Kjo është gjetje e auditorit në këtë vit, mirë po, të gjithë e dim kush ka udhëheq me Ferizajin vitin 2016. Kontrat me qira, do thotë. Me pas zbatuar rregulloren, edhe kjo vërejtje e auditorit s'kishte ekzistuar. Te investimet kapitale, faqe 27, është konstatimi i auditorit gjithmonë. Komuna nuk ka arritur të realizojë 32 procedura të cilat kanë qenë të planifikuara për vitin 2018. Për faktin se disa nga këto aktivitete nuk janë iniciuar nga njësitë kërkuese, si dhe mungesës së buxhetit për shkak të obligimeve të shumta të komunës apo harxhimit të fondeve përmes procedurave përmbarimore dhe pagesa nga thesare. Po dihet kush i ka shkaktuar këto probleme. Kurse drejtoresha për buxhet e financa në qeverinë lokale të Ferizajt Sebahate Ajeti Sadiku dhe nënkryetari i komunës së Ferizajt Naim Ferati dhanë arsyetimet e tyre lidhur me të gjeturat që janë përshkruar në këtë raport. Theksuan vështirësitë që janë përcjellur vit pas viti si pasojë mos planifikimit të mjeteve financiare për projekte të ndryshme. Shumë e vërtetë është kontrata e tonerëve ka 67 produkte me çmim 90 cent. E që sipas ligjit prokurimit kjo kontratë nuk është dashur me u dhënë hiç. Se për deri sot 50% e produkteve kanë çmim jo real të tregut, ai publikimit e nderit duhet më anulu, nuk duhet më lidhaj kontratë. Ne kemi gjetë njëjtën kontratë kemi gjetë të lidhur për 2 vjet. E që do të thotë se ju nuk i keni parapo, do të thotë se duhet sasinë e tonerëve që është dashur për administrata për shkollat. Edhe dashur e pa dashur janë detyruar për shkak të praktikës ndoshta në terren me porosit tonerët që janë evidentu 20 euro të cukën, edhe auditori ka theksu që janë pranu zavencet. Qka me bo? Po e kemi hap në ndërku. Mi sepse dirisa kemi pas aktive këte, kemi hap në ndërku me procedur në 1.000 euro, për ata të nërë që na u kanë doshë të ditë. Por ka shku një kohë 2-3 mujnë është, se nuk e kemi pas atë që ta vazhdojmë gjatë gjithë vitit. Kam dull ndoshta një anarë ose në shkort, e që auditori më ndej ka kërkusi mustër. Me gjitha të ke qështjeve që është regullu. Po e disa për shërejme dhe të publikut që nuk është se tonerët me 10 cent ka paku komuna ma tjepër për 70. Ato tonerët cilët i kanë porosit në atë shkull, do të thotë i kanë porosit po ata tonerë me shmim 20 euro. E sa për informacion, kjo kontratë nuk është dosh me u dhanë heq, për ne kemi gjitë, do të kemi gjitë prej qeverisjes. Edhe mendimi auditorit, mendimi kvalifikuar me theksim të çështjes, nuk është më i keqi deri më tani, se më të keqin e kemi pas apo të njëjtin në vitin 2017. Ne jemi vetëm në fillim të qeverisjes. Gjysma, mbi 50% të këtyre gjetjeve veç janë rregulluar gjatë vitit 2019. Me gjitha të prisim edhe vitet në vije me shojtë deri në përvotit mandatit së shëndaj. Dhe gjitha këto që nuk janë gjetë janë që janë ekzekutuar nga borxhet e trashëgimune nga operatorët ekonomik të cilët kanë shfrytzuar drejtën ligjore që t'i marrin parat e tyre për shërbimet e kryera për qytetin e Ferizajt, të cilat nuk janë paguar me kohë apo për shkak të mungesës së buxhetit të kësaj qeverie, është deshur që të ekzekutohen nga ana e tyre në formën që e kanë zgjedhur. Dhe gjitha këto procedura, të cilat janë kryer në bazë të përmbarimit apo procedurat të thesarit, janë në thesar. Dhe sigurisht që komuna nuk ka ndonjë mundësi që të korrigjon apo të kontrollon thesarin.
Edhe përmbarimit gjithashtu që shumë dokumente që shkojnë përmes përmbarimit ekzekutohen për arsye se është drejta e tyre që të ekzekutojnë edhe shfrytëzojnë drejtësinë. Planifikimi i prokurimit siç dihet vitin e kaluar ne ndërkohë me një seancë kemi bërë disa shkurtime buxhetore dhe disa ndryshime për cilat domethënë janë ndryshuar disa projekte në kuadër të një seance të vitit kaluar ku për shkak të zhvillimit të buxhetit apo borxhet të trashëguar në ndeshje bëhet edhe një reorganizim, po fatkeqësia e jonë ka qenë që në vitin 2018 nuk ishte rishikim të buxhetit. Në mungesë të rishikimit të buxhetit shpesh herë çdo qeveri, domethënë gjen forma alternative për implementimin e projektit. Po mos respektimi i planit prokurimit vje, apo tekalimi edhe projekte tjera që nuk kanë qenë plan prokurimit për arsye se plani prokurimit nuk ka as kuran as libër. Vje për shkak të disa projekte të cilat janë në kuadër të memorandumeve me Ministrinë dhe me Qeverinë e Republikës Kosovës. Siç është rikonstruimi i rrugës Valosh-Gërdic, është ndërtimi i sallës sportit Ngreme, është bashkimi i qytetit, nënkalimi për Varosh, rruga për Galicë dhe shumë projekte, hartimi i projekteve detale për gjitha ato që kanë qenë dhe nuk është ndonjëfarë shkelje kjo, por kjo është një fund që është bërë më shumë se sa plani i prokurimit, përkundër që disa projekte nuk kanë mujtë të realizohen, të cilat kanë qenë me buxhet vetanat, për shkak të borxheve të trashëguara. Gjatë punimeve të mbledhjes së sotme të Kuvendit të Komunës së Ferizajt u mor vendim që të vihet në diskutim publik edhe një rregullore për shërbimet komunale dhe më pastaj e plotësuar të vijë në Kuvend. Si dhe u morën edhe disa vendime për shpallje në interes të përgjithshëm apo këmbim të ngastrave kadastrale në pjesë të ndryshme të Ferizajt për qëllime të ndryshme.